Grupi ushqimit këtu. Lejohet me thonë një llaf në kamerë? Ky është 850 kaka. Jo, vat. Ky këtu. Ky është Enjoy Alpha Plus 850. Këta janë kompjuterat. Do thënë, konkretisht si është historia e këtij grupit të ushqimit, është një klient që kishte pjesë të mira, po kishte këtë pislikun mrena. Edhe erdhi, edhe tha, domethënë, çka ka që shko me kompjuterin tim? Edhe i thash, kjo gjëja nuk bën. Domethënë, nuk bën se ky thot 850 watt edhe ky mund nxjerri maksimalisht 500 watt. Domethënë me vetë Nga me vetë. 850 nxjerr 500, thua Është problemi e vetëm aty, domethënë problemi i këtij lloj pisliku, ky që bë qef, enjoy, domethënë enjoy bëf qef, domethënë kur ta vesh këtu edhe enjoy kur të plas karta grafike ti dalin xixat edhe po kujon Mirsadi del lazeri kështu nga procesori edhe djeg shtëpinë.